Mjeku vargëtar i Enver Hoxhës dhe i familjes ti i ngelur jetim që nuk i shkon mbrapa më askush dhe që siç e thash në mëngjes ju jeni të gatshëm të tërhiqni ose të gënjeni këdo. Me që e përmenë atë gjargjin tënë, po ta them, se kam vizituar kur, se s'ka kërku kur ta vizitoj. Por, po vazhdove, do të tregoj historinë e Qershish, kur të nëzirë të sekretari partë të Qershia aty, po mos më shtep, mos më shtep, a them pjesën e dytë këtu. Po po e te prove, do e them se nëzirë të Qershia sekretari partë ty. E di dhe, e di dhe shtë disa nga ata aty.